Policia kufitare në Durrës praktikisht ka pezulluar lëndrimin e motorëve të ujit për faktin se personat apo pushuesit që duhet t'i marrin ato me qëra dhe t'i përdorin për qëllime argëtimi duhet të jenë të pajisur me një leje që dëshmon aftësinë e tyre për të përdorur mjetet të tilla lëndrimi. Duke qenë se një gjë e tillë është praktikisht e pamundur, motorët e ujit nuk mund të përdoren, duke bërë që subjektet e biznesit që kanë investuar për ofrimin e këtij shërbimi të organizojnë një protestë në plazhin e Durrësit. Ligja detyron që çdo mjet lundrimi dhe subjekti që e ka atë në zotërim të pajisen me lejen e lundrimit, dokument ky që përbën edhe kushtet sipas të cilave mjeti duhet përdorur, sipas subjekteve të biznesit, këtë vit në licencat që ata kanë marrë, është shtuar një kusht i ri, i cili përcakton se përdoruesi duhet të jenë të pajisur me dëshmi aftësie. Ata theksojnë se një ndryshim i tillë në licenca që ata kanë marrë i penalizon rënd, ndërkohë që kërkojnë kthimin e kushteve të mëparshme që licencat e përparshme përmbanin. Ne na kanë shtuar një pikë, domethënë një që në të lejet që certifikatat e lundrimit kërkohet patent për personat që marrin motorat me qira. Gjë që është e pamundur, sepse turistët e huaj që vinë ose dhe pushuesit janë shqiptar, nuk kanë atë mundësi të marrin një patente. Dhe në VKM thuhet qartë që personat që marrin një mjet me qira, motor, ujë, varg me vela, duhet keni trajtim minimal nga ana jonë që jemi të licencuar dhe kemi patent për atë, për drejtimin e mjetit. Dhe po në VKM thuhet kur motori është për përdorim personal, domethënë duhet ose vetjak, duhet ketë leje drejtimi. Një gjë e tillë domun është shtuar këtë vit në kushtet e certifikatës të lundrimit që kemi marrë. Gjë që na pezullon, domethënë në vazhdimin e aktivitetit. Ne kërkojmë që kjo pikë jo të hiqet, por të vazhdojë siç ka qenë vitet e tjera, domethënë nga viti 2014 që kemi marrë certifikata deri në vazhdim. Atë në aspektin ligjor kemi shkelje të kushteve të VKM-s, pasi sipas kushteve të VKM-s, pronari që me qira mjetin duhet të sigurohet për këto kushte teknike si dhe një trajtim minimal të përdorusit që do marrë mjetin motorik. Ndërsa në certifikatat e reja të nxjerrë nga drejtoria e policisë kufitare Durrës ka shkelur këto kushte, duke shtuar dhe lejen e drejtimit për një përdorus që do pajiset me mjetin për lundrim. Në këto kushte pronarët kanë vendosur që drejtorin dhe gjykatës kompetente për zgjidhjen e kësaj mosmarrveshje. Mësohet se përgjatë bregdetit të Durrësit dhe Kavajës gjenden 12 subjekte të tilla private, të cilat vënë motorët e ujit në dispozicion të pushuesve që duan t'i përdorin për qëllime argëtimi. Një pjesë e tyre veçanërisht në plazhin e Durrësit kanë ndërmarrë edhe piketimin e hapësirës detare ku ato lundrojnë me qëllim respektimin e kushteve ligjore për të mos rrezikuar jetën e pushuesve.